Analiza e gazetarit serb për liqenin e ujmanit, Kosova do të ngelet për jetë me dorën shtrirë. Gazetari serb Gajić jep të dhëna interesante për liqenin e ujmanit, i cili ndodhet në territorin e skajshëm të Kosovës dhe pjesa më e madhe ndodhet në Serbi. Prej lumit tibër që merr ujë nga liqeni i ujmanit, punojnë dy hidrocentrale, Obiqi 1 dhe 2, të cilët furnizojnë gjithë Kosovën me energji elektrike. Pra, Kosova pa ujmani nuk do të kishte as ujë as energji elektrike, dhe pikërisht, në marrëveshjen Kosovë-Serbi përfshihen dhe ndarje të drejtave mbi liqenin e ujmanit. Serbia nga ana e saj ka krijuar një shoqëri për të administruar centralin e ujmanit. Kompania serbe EPS do të marrë licencën për të furnizuar me energji gjithë Kosovën, ndërsa operatorët që shpërndajnë energjinë në Kosovë dhe Serbi duhet të bëjnë marrëveshje midis tyre. Pikërisht në termat e kësaj marrëveshje kanë ngecur bisedimet. Dhe nëse Serbia merr liqenin e ujmanit plotësisht gjatë ndarjes së territoreve, Kosova do të detyrohet të mbante dorën shtrirë gjatë gjithë jetës për nevojat e saj energjetike.